Më pas kanë vrar burin. Bengas i tregon si e gjeti gruan e Clement Charles duke qarë pas grabitjes në Rinas. Alkon Bengas i ka treguar detaje nga pregatitja e grabitjes e Rinasit duke drejtuar gishtin nga Clement Charles dhe Admir Murataj për organizimin e saj. Madje në dëshminë e dhënë prej tij kuptohet se Charles dhe Murataj lëviznin lirshëm në Tiranë pa u shqetësuar nga askush edhe pse në letra ndiqeshin nga policia greke dhe shqiptare. Në dëshminë e tij ai ka rrëfyer edhe momentin kur gjeti duke qarë bashkëshorten e Clement Charles pas lajmit se ishte vrarë një grabitës në Rinas. Pjesë nga dëshmia e Bengasit. Dua të shpjegoj se kur un kam shkuar në shtëpi, kam parë nusën time të shqetësuar, e cila më ka treguar se shihet çfarë ka ndodhur. Edhe aty kam parë në lajme se çfarë kishte ndodhur, kur ishte vrarë dhe një grabitës. Menjëherë kam shkuar në banesën e Klementit dhe aty kam gjetë duke qarë nusën e Klementit, e cila quhet Sultana, së bashku me nusën e Eldit, e cila quhet Ana. I kam pyetur pse qani dhe pse jeni të shqetësuar, dhe ato më kanë thënë se kanë vrarë Klementin në Rina, si pas të dhënave në media, pasi Klementi ishte rreth 32 vjeç. U mundova t'i qetësoja, por ato vazhduan të ishin të shqetësuara dhe këmbgulnin që ishte Klementi, por nuk ishin të sigurta se gjatësia e personit nuk përputhej. Un kam qëndruar rreth 30 minuta në shtëpinë e Klementit dhe duke qenë se nusja e tij dhe Eldit po qanin dhe ishin mjaft të shqetësuara, kam shkuar në banesën time dhe kam dalë në balkon ku po pija cigare. Aty kam vënë re se dy gra dolën nga banesa dhe më thanë që po ikin se më duke se është vrar daja që nën kupton të shtetasin Admir Murataj, pasi si që përmenda dhe më lartë të gjithë Admirin e thëristin daja. Po kështu, dua të shpjegoj se disa herë në banesën e Klementit, vinte dhe bashkëshortja Admirit e cila quaj Albana dhe ajo vinte me dy vajzat. Unë e kam par Albanon të hynte në banesën e Klementit së bashku me Admir Muratajnë.